Dhe janë të zbardhur në komunikime. Ta tregon dosja e fundit që ka, sepse ti ke një komunikim në këtë dosjen e fundit të revanshit, po them ke një komunikim mes Durim Bami dhe Altin Morinës, i cili në atë kohë ka qenë efektiv i Reneas, i cili u arrestua me 100.000 euro më akin dhe më pas u lirua. Ka një komunikim mes tyre ku thotë që i thotë që Durim Bami i thotë që nëse do ajde nga shtëpia ime se do të fik kamerat edhe mund të vijë edhe drejtori. Pastaj ka dhe një komunikim tjetër që ata kanë parë një serë të mbjell me kanabis, që thotë që e pa dhe drejtori. Kështu që ka efektiv tjerë dhe që janë rangjet larta, dosja e fundit na tregojës. Por arsyeja pse është lënë deri këtu në këtë dosje, ndoshta të bënd të kuptosh që Spaku nuk është se e ka dhe aq të kopësitur për momentin. Ose në rasti më të keq po them që është selektiv, po këtë nuk mund ta them nëse do ta kisha këtë informacion. Prandaj them që ka efektiv të tjerë, por janë disa faza të cilat duhen ndjekur në hetim. Por a do të jemi para faktit që edhe këta oficerë më pas do të largohen nga Shqipëria dhe do të ketë pamundur arrestimi tyre, nuk mund ta themi, por që ka dosja e fundit na tregoi dhe që janë në rang drejtorësh. Sigurisht që na i lajë ndicjet të në të dosë. E kemi bërtitur për kohësh këtë fakta, Ida.